U angazhua me PS-n. Aktori I njohur është bërë drejtor. Ai është tërhequr nga emisionet e humorit vetëm pak kohë më parë, ndërkohë që në zgjedhjet e kaluara u shfaq I angazhuar krah PS-s. Dhe kjo se ka lënë pa gjë aktorin. Pak ditë më parë u shkarkua nga detyra si drejtoreshe teatrit të kukullave Monika Lubonja dhe drejtori I ri do të jetë pikërisht aktori Erjon Isai. Ky I fundit është angazhuar me Partinë Socialiste edhe gjatë fushatës së fundit elektorale, duke u shfaqur së bashku me Lisa Spiropalin gjatë takimeve në zonën e Ersekës.